الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر خاصة ستاشم بيتت في نيم في شاطرة تشتشبه سيرتي Kanë të muslimant, ama jo se ketë muslimant, e një pakis, e që është të shëko? Kur tjetë pakis e muslimanve, nuk e kanë marë atë adetin i qafirëve, është të shëbë. Ama kur të shpardohet, të tëtohet, atëherë në bëhet adet i muslimanve. Shëmë, që në njërëtan ose të ndirë, më që shëshohme në edha limët, edha vomit, këto e veshën shumë. Tuna, hinte se buktoja. Me kjo ishë nuk më rashtë. Njërdan këto. Kravatën e bërë edhe ojëllar, edhe avomi, edhe jo musliman. Nuk dhe me thamë në ojëllar, qenë që i ka ojëllar, avam matë misë ojëllar. Dërme shiqua, shba, shumica, apakita. E këtu bjede e njërdan, avon shumica, apakita. Njërdan. Alba shumica përkit ku? Në Ordon? Në nuk nërë me shqiu është që në që të pëthon Ordon, bëna që i shohë që jetë fatë në Ahmad. Edhe ma është. Ja, në nërë me shqiu islamjet. Që në që islamjet e që kur që e dini mirë nuk e danë sopa sopa të keni muslimane. Ku është dini islamjetit? Aja toka është me vetë ashtë, e nuk është jajtë ashtë në me shiqu me tokë, duhet me shiqu me musliman, me musliman. A, u mërëve që kemë sene? Aj. Kam shku tash një të lirë vjetë, kam shku në Baritania, kam banë zjarët një që fënë satë daje, musliman daje, Pakistani, edhe ka kërë në Ramazan. Jeshtë Londonit një 120 km ka kërë një katon një një. Kur shkodh me më bëha vakti me bëha iftarit, e në majtën, që kur që është një adeti muslimane, jema karika me tavle në tokë. Yani shumë jem kënë gëzim me që këtë zahirja. Lakin, subhanallah, i dhëtë të shpijës teshët e tija, teshët e kafira, gjaket, bantalon, edhe grafet. Kam mi qëllët mirët, për këtë da jetë, yani, Lakin kura pa kështu, zemra kështu pak sa ndruve. Fole me te. I kalduva disa teme, sikur që të fjallë që i kalduva së parit, me disa ahadithe. E i sa që këtë grafetin që i kemu të këtu në qafë. Këja është adekti i Baritani, i Englizit që këtu në mund beqet tëmë të i erë. Kja është të shëbë. Ka ka ken i mirë, tu ken të i në të hangë, në ka është gjirë, në ka gjutë në tokë. Shumë u gjoha, lakin nuk ka ken gjimi jem i gjatë. A petë u frishë, pëse? Masih ehjeki, e ugdojë, të në kurë përë, qëfa? Tha, hakikaten, une nuk kam qefë një banë këtë, sen, shikur që kaldojë të ishtë, dakin, këto prishi më muë, dakin, këta ingilistë, e shqyqojnë këta Palestinien që janë këto, e ka një adet, e lajnë këmishën që shtu. Pa grafet. E shqyqojnë me një sytë keqë,
disa inglisht e shqyqojnë filastinjet me një sytë keq, por mas me shqyqu shqoqin tonë këtë daje tjashtë, por mas me shqyqu inglisht me sytë keq, e ka unë grafetit. Që thash hadak Allah. Kishë më së forë se këtë fjallë. Se aprishë punë tonë me këtë fjallë. Yani kër ka bau këtë punë, për hasër gjenizë më shparit, më samej, të kënë që duhet më kënë në muslimën që janë falaskinijin, më adetin i tyne, e ka trish këtë mësele, ka esë më adetin i kafira. Kja është një efer, që e një insan që është një tokë, aja tokë ka disa adete, ka në qofshë nuk është i fort me imanin, edhe iman vesh nuk është jafije, duhet me kenë me i fort me imanin, edhe me ilim, me ilim. Kur përpjekin të dëshemit, mundës me e të insani shawijen ala sirat mustaqim, si kur që ka ma Rabbil Alamin.